Përshëndetje të gjithëve dhe faleminderit që jeni pjesë e kanalit tim të YouTube-it Gatuaj Meritën. Nëse kjo maskë ju pëlqen, atëherë jepini like dhe nëse doni të na ndiqni të gjitha recetat tona të gatimit, por edhe maskat dhe trajtimet e ndryshme të fytyrës, atëherë bëni subscribe. Sot dua t'ju tregoj një nga maskat më të mira dhe më të fuqishme për eliminimin e akneve, sidomos në pjesën e ballit, të mollzave, të hundës, të mjekrës dhe në dekoltë dhe në qafë. Pra mund ta përdorni kudo që keni probleme me lekuren. Përbërësi i parë është e bardha e vezës, të cilën pasi e hedhim në një tas, e përzjejmë mirë derisa të na krijohet një masë e njëtrajtshme. Jo derisa të na bëhet shkum, por derisa të krijojmë një përbërje neutrale. E bardha e vezës ndihmon shumë për një gritje sa më natyrale të fytyrës, duke i dhënë edhe gjallërimin dhe vitalitetin që ka humbur gjatë lodhjes. Përbërësi i dytë është kosi. Na duhen 3 lukë kos bio, të jetë kosi ndihmon për pjesën e zbardhjes së lëkurës, për përtharjen e akneve dhe për rigjenerimin e thellë të saj. Ndërsa përbërësi i tretë, po themi më kryesori për lëkurat akneike dhe lëkurat me yndyr apo me pika të zeza, është limoni. Limoni ka veti antibakteriale, përthan yndyrën, pastron lëkurën dhe për të realizuar këtë mask, na duhet gjysmë kokre limoni. Siç e shikoni dhe në video, unë po e shtrydh derisa të na krijohet, derisa të marrim të gjithë lëngun, i rafim të tre mirë përsëri përbërësit, derisa të na krijohet ajo masa e duhur. Më besoni që kjo masë do ju ndryshoj komplet trajtësin e lëkurës. Do të na krijohet një lëng i tillë, si që shikoni, dhe fillojmë ta vendosim në fytyrë. Por fillimisht na duhet një kartopecet, marrim një nga këto letrat e duarve dhe e presim në katror të vegjël në mënyrë që ta vendosim më pas në të gjithë fytyrën. E presim në për masat që na duhen. Këtë maskën mund ta përdorni për vete, për mamin, për motrën. Na duhet edhe pak pambuk. Marrim pambukun e vendosim të gjithë maskën e krijuar në fytyrë dhe sipër do të vendosim kartopecetat. Kjo ndihmon që me heqjen e kartopecetave lëkura juaj të pastrohet dhe të zbutet në mënyrë të mrekullueshme dhe të hiqen të gjitha papastërtitë që janë në fytyrën tuaj. Mbajeni këtë maskë për 20 minuta, bëjeni një herë në javë dhe do të shikoni ndryshime të mrekullueshme. Kur ju ta hiqni maskën, do të shikoni që kartopeceta ka ngrirë dhe me heqjen e saj do të hiqen dhe të gjitha papastërtitë e fytyrës. Unë ju falenderoj që më ndoqët, për çdo pyetje mund të më shkruani në koment. Faleminderit dhe mos harroni të na bëni like, koment dhe subscribe.